Aleksandar Vučić, kryeministri i ardhshëm i Serbisë, pohoi në një intervistë për Deutsche Welle nga dëshmërim për të takuar me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Një takim i këtij niveli mes dy vendeve nuk ka ndodhur që prej vitit 1946. Vizita e planifikuar e kryeministrit Rama në Beograd u shtykur u njoftua se vendi do të shkonte në zgjedhje të parakoshme. Ndaj u pa e udhës që ky takim të zhvillohej pas tyre, kur do të shihej se cili do të ishte fituesi i zgjedhjeve në Serbi. Tashmë kryeministri i pritshëm serb Vučić shprehet i gatshëm të takohet brenda këtij viti në çdo moment me kreun e qeverisë së Shqipërisë, qoftë ky takim në Beograd apo në Tiranë. Vučić e vlerëson këtë takim si të rëndësishëm për Serbinë dhe në të mirë të stabilitetit në rajon. I pyetur për rifillimin e pritshëm të bisedimeve Prishtinë-Beograd, Vučić tha se prej tij nuk do të dëgjohet asnjë fjalë keqe për palën kosovare. Ai beson se serbët dhe shqiptarët jetojnë dhe duhet të jetojnë së bashku, dhe sa ata duhet të kenë shumë më shumë mirëbesim mes njëri tjetrit, ndonse nuk ka dhe nuk mund të pritet ndonjë dashuri shumë e madhe. Shqiptarët në Prishtinë mua nuk do të më duan kurrë. Mendoj se mjafton ta respektojnë dikë, nëse shohin se dhe ai po i respekton, nuk duhet ta duan. Mjafton respekti. Mendoj se ky raport është shumë e rëndësishëm dhe më i mirë. Besoj se me bisedime dhe me krijimin e mirëbesimit, me bashkëpunimin më të ngushtë mes dhomave tona ekonomike, me ndërtimin e rrugëve, gjërat do të ndryshojnë ngadalë në të mirë. U shpreh për Deutsche Welle-n, kryeministri i ardhshëm i Serbisë, Aleksandar Vučić.